se ka bëve shtu dhe diçka të. Ne shtu mujë me shtu dhe për shtetë shtua. Jetë një projekt i cili fal investimeve, subvencionimeve që ka bërë Ministria e Bujqësisë e udhëhecur nga Bleran Stavileci dhe pastaj nga Membri Krasniqi i ka dhënë frytet e veta dhe ky model i aplikimit, domethënë të granteve dhe subvencionimit të përbujqësisë për komunën e Prishtinës do të jetë pjesë e programit tim dhe ne çdo vit për zonën e Gollakut, do të ndajmë 1.7 milion euro vetëm për këtë zonë për produktet organike. Sot është mëkat që njerëzit që jetojnë në qytet të mos e kenë një destinacion si që është Gollaku, jo pse nuk duhet të shkojmë në Brezovizë dhe Preval, mirë po e dim që edhe deri atje bëhet një rrugë shumë më gjatë se sa këtu, ndërka që këtu kemi, do të thëja dhe më shumë bukuri natyrore. Me programin e Partisë Demokratike, pra synohet që kjo të kthehet në një biozonë, në një vend ku bujqësia do të ketë fjallën kryesore, po ashtu edhe turizmi kulturor dhe pikat të tjera të cilat janë simbol i Gollakut dhe simbol i Prishtinës. Biznes, i cili fillimisht është financuar nga Ministria e Bujqësisë, i cila ka qenë udhëhecur prej Ministrit Bleran Stavileci, dhe lërësh më thëmë se investimi që është bënë në sektor, me të vërtetë se ka sjellë rezultate, edhe ka sjellë mundësi për fermerët të cilët i kanë mundësi të kufizume që këtë të akrymë në një biznes. Jemi tash në fazën e ngritjes së kapaciteteve, mirë po kjo në ka drejtu specifikat cilat i ka Gollaku, na ka orientuar dhe thjesht ta kemi si fokus kryesor ngritjen e këtij e kësaj pike të grumbullimit, si dhe rritjen e kapacitete me qëllim që të plotësohen kërkesat e fermerëve që janë gjithnjë më të shumta për kultivimin e bimëve të ndryshme aromatike dhe medicinale. Fatkeqësi është që në këtë pasoni nuk ka investu askush, asnjëri prej kryetarëve para prak të komunës Prishtinës, mandje as nuk kanë qenë se kanë vizitu këtë vend, dhe shihet, domethënë, premtimi im si kryetar komunës Prishtinës do të jetë rruga, sepse kjo do të tërheqë turist, po edhe ashtu investimi në restaurimin e kësaj kalaje, po edhe kalave tjera që janë të ngjashme me këtë punë. Pra, i vetëmi investim është nga Ministria Kulturës para fërsisht 10 viteve, dhe më para 8-9 vitesh, dhe asë investim tjetër nuk ka pas nga Komuna Prishtinës. Por, jo vetëm për Prishtinën, po edhe për Kosovën, pjesën kulturore të Gollakut, në cilën shumë pak, ose fare mërtet nuk është investu nga Komuna Prishtinës, vetëm rruga dhe i këto ishte e të mershme, me nëzikim i dalë dhe i këto, kjo është kalaja Keqekollës, një vlerë, një pasuri shumë e madhe historike për komunën e Prishtinës dhe ne premtojmë që Gollaku përveç që do të jetë zonë bujqësore dhe zonë e turizmit, do të ketë zhvilluar edhe turizmin kulturor, sepse kalat të tilla sikur kjo e Keqekollës që po shihnim mrapa ka shumë në këtë zonë dhe ne do të investojmë shumë që të zhvillohet turizmi kulturor këto pjesë. Fatkeqësisht as rruga deri këtu, domethënë as në kombi është e vështirë me ardhe limon me makinë deri këtu.